Besoj shumë prej jush e njohin Kodak. Por ja, kush është gabimi më i madh i kompanisë, i cili kushtoi edhe eliminimin nga tregu. Kodak mbahet në fakt si një ndër kamerat më të mira vintage dhe gjithashtu një ndër kamerat më të mira film. Por në vitin 1975, kompania Kodak bëri gabimin më të madh të saj. Një ndër punëtorët e kompanisë i propozoi CEO-s asaj kohe të krijonin një kamerë të re digjitale, duke qenë se deri në atë periudhë, edhe pse Kodak kishte fitimet më të mëdha vetëm në kamerat film, kjo lloj teknologjie po bëi shumë e vështirë për njerëzit, duke qenë se ka shumë kosto. Kështu që ky punëtor që në atë kohë kishte këtë vizionin për të kthyer kamerat film në ato digjitale. Mirpo, pronarët e asaj kohe nuk i pëlqeu as pak kjo ide dhe e refuzoi. Ndoshta i shtyrë edhe nga ego personale, ky punëtor shkoi dhe ja propozoi këtë ide Sonit. Ai pranon më njëherë dhe që nga një moment kompania Sony ka patur një rritje të jashtëzakonshme, ndërsa Kodak një rënje drastike derisa në vitin 2012 iku totalisht nga tregu. Ajo që më mëson nga kjo histori është se shpeshherë shumë kompania janë kokëfort për të bashkëpunuar me rrisitë reja në treg apo me teknologjinë, dhe kjo gjë ndonjëherë sjell edhe pasoja të tilla.